Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë hapësirë informative. Kam të ftuar zotin Dorian Teliti, drejtor kabineti pranë Partisë Demokratike, Kryedemokratit Basha, gjithashtu dhe ekspert ekonomie. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Do të flasim për zhvillimet ekonomike në vend dhe do të doja të ndalesha me një herë tek një letër e cila ka hapur debat të gjerë midis ekonomistëve, por edhe më gjerë në Shqipëri. Është letra që Kryedemokrati i ka dërguar sektorit bankar dhe guvernatorit Genseko sa i përket një vigjilence të zgjeruar, po e citoj në mënyrë literale, sa i përket financimit apo kreditimit të PPP-ve. Si pas mendimit tuaj, apo flasim për kërcënim të sistemit bankar? Absolutisht jo. Letra nëse lexohet me intësi dhe me seriozitet, ajo ka 4 mesazhe brenda letrës. Mesazhi i parë është në opozita e bashkuar me Kryepartinë Demokratike shprehim besimin e plot dhe shprehim vlerësimin maksimal për funksionimin e sektorit bankar. Por mos është sektori më i mirë në anën funksionale dhe në anën, le të themi, të historikut të saj në Republikën e Shqipërisë. Pra nga njëra anë edhe fillimisht shprehim besimin dhe mbështetjen për sektorin bankar, duke vlerësuar maksimalisht performancën e saj. Në anën tjetër shprehim vlerësimin dhe mbështetje për çdo biznes të ndershëm që operon në Republikën e Shqipërisë, që është masa dërmuese e bizneseve. Së treti, ngrem shqetësimin, anën tjetër ngrem shqetësimin për tentativën që disa aktivitetet të palishme po mundohen me anë të biznese, me anë të kontratave, me anë të licencave, me anë të PPP-ve, po mundohen që nëpërmjet sektorit bankar të pastrojnë paratë e pista të krimit të organizuar dhe kryesisht të drogës, një fenomen i cili ka qenë mjaft i përhapur gjatë këtyre viteve të fundit, fatkeqësisht, një fenomen që ka ekzistuar gjatë 30 viteve. Po që gjatë 3-4 viteve të fundit, nga viti 2014 e mbrapa, 4-5 vite të fundit, ka marrë për masa giganteske sa jemi bërë problematik për gjithë vendet e Europës dhe të botës, kur tashmë ne dim që Shqipëria është cilësuar si porta hyrëse praktikisht e Ballkanit dhe Europës për sa i përket trafikut të lëndë dhe narkotike, e cila ka qarkulluar në vlerësime të disa ekspertë dhe miliarda dollar. Dhe janë vlera shumë të mëdha parash, të cilat ndodhen në tregun shqiptar, të cilat po mundohen të pastrohen me anë të sektorit të ndërtimit dhe nëpërmjet sektorit bankar, tentative të tyre. Dhe ajo që bëjmë neve në pikën e fundit të letrës, pra mesazhin e 4 që neve japim, është pikërisht fakti, neve kërkojmë bankave, si nga njëra anë bashkëpunimin, ta forcojmë akoma dhe më tepër, bashkëpunimin shumë që kemi pas gjatë këtyre viteve, po dhe në anën tjetër të respektojnë procesin e vigjilencës së zgjeruar, as më pak dhe as më shumë për sa i përket financimit të këtyre projekteve. Bankat janë vetvetiju të kujdesshme, jo më kohë ato kanë qenë të suksesshme dhe bankat e Republikës së Shqipërisë kanë mbijetuar, sistemi bankar i ka mbijetuar dhe krizës botërore të 10 viteve më parë. Dhe fakti që mbijetoi tregon që ajo është e konsoliduar. Dhe konsolidimi i saj vazhdon gjithnjë më tepër të performojë, të jetë në nivele mjaft të mira. Megjithatë, shqetësimin ton për informacionet që neve zotrojmë si opozitë, që nëpërmjet sektorit bankar po tentohet që me anë të projekteve, kontratave, licencave, marrëveshjeve, partneritetit publik-privat, të pastrohen shuma të konsiderueshme, po flasim për qindra miliona euro, të pastrohen nëpërmjet sistemit bankar. Kryetari i Partisë Demokratike në emër të opozitës bashkuar i ka drejtuar një letër zyrtare, është shkruar zezë në të bardhë, atë që kemi thënë me gojë, zyrtarisht nga foltorjat e Partisë Demokratike, në çdo lloj aktiviteti, në çdo mundësi mediatike që ne kemi pasur për qytetarët shqiptar, që kemi shprehur me fjalë. Pra nuk është që ka një gjë të re. Mos ta lëm në rrafshin teorik, jo doja ta dija si funksionon ky proces. Ju thoni që duan që të lajmë parat. Flasim për kriminalizim të ekonomisë. Ngjajnë si termat mëdhenj për publikun. Tani si funksionon kjo lloj gjë? Ku merren këto para? Si merren? Dhe si lajnë se gjithkohës duhet lahen parat. Këto para do të merren në formatin e kredive nga sistemi bankar. Sot kemi subjekte të cilat kanë marrë kontrata partneritetit publik-privat apo leje licenca të cilat kanë nevojë për kreditim nga ana e sektorit bankar, të cilat janë në kontrata prej 10 apo 100 milionë eurosh, ndërkohë që asetet e tyre janë 10, 15 apo 20 herë më pak. Pra siç kemi rasteve shumë të rrugës Milot Balltren, informacion që zot posedon në Departamenti Antikorrupsionit pra Partisë Demokratike, asetet e kompanive të cilat kanë hyrë në tender dhe që kanë fituar tashmë kanë marrë dhe me ligj nga Kuvendi i Shqipërisë, kanë asete maksimalisht në vlerën, mos gaboj, rreth 20 milionë euro. Ndërkohë që vlera e projektit shkon afërsisht në bansën 300 milionë euro. Pra po flasim për një pjesë të papërballueshme të parave që ato kanë, në të aseteve që ato zotrojnë, në krahasim me vlerën totale që ato do të financojnë. Dhe në anën tjetër ato shprehen praktikisht që do të financohen me anë të kreditimit në sektorin bankar dhe njëkohësisht nga flukse parash nga operatorë të tretë të tregut. Momenti që ti ke lidhur një marrëveshje kredie me sektorin bankar, kredie e cila tjetër është e garantuar nga shteti, sepse është vetë marrëveshje, pra kemi praktikisht garanci shtetërore. Dhe njëkohësisht do futesh para flukseve të treta,
të cilat nuk janë as të deklaruara, as të zyrtarizuara, në informacionin që neve kemi, po tentojnë që parat e pista të që qarkullojnë në Republikën e Shqipërisë, kryesisht që vijnë nga krimi organizuar dhe nga trafikimi i drogëve, i lëndëve narkotike, do të pastrohen. Tonat janë informacione që neve i kemi nga tereni dhe nga operatorë të ndryshëm të tregut, operatorë mjaft të besueshëm. Janë po ato operatorë të cilët janë sot të dërmuar për disa vitesh nga konkurrenca e pandershme e subjekteve të ndryshme që në marrëdhënie me qeveritarë të korruptuar kanë vrarë konkurrencën e lirë dhe ndershme në Republikën e Shqipërisë. Janë pikërisht dhe këta operatorë dhe shumë të tjerë të cilët ngrenë shqetësimin e tyre dhe japin informacionet e tyre periodike për sa i përket gjithë tyre praktikave korruptive. Një gjë duhet ta pranojmë, opozita shqiptare nuk ka informacione të nivelit kryeministror, sepse nuk është që kemi struktura shtetërore. Megjithatë jemi të dytët në rang për sa i përket informacioni i cili përpunohet nga një grup shumë i mirë ekspertësh, juristë, të jurisprudencës dhe të ekonomisë, dhe që kanë dalë në konkluzionin që tu kemi hije të forta dyshimi për afera korruptive. Dhe çfarë kemi bërë neve? Ne nuk kemi thënë bankave ti kërcënojmë bankat, absolutisht përkundrazi, kemi shprehur besimin plot ndaj bankave. Kemi thënë bankave thjesht aplikoni vigjilencën e zgjeruar. Kujdes me këto projekte, sepse neve kemi informacione të besueshme, të cilat këto projekte janë korruptive dhe në momentin që neve do të jemi mazhorancë qeverisë, duke aplikuar bazën tërësisht ligjore, sipas kushtetutës, akteve ligjore dhe nënligjore, ne besojmë që këto kontrata koncesionare korruptive, PPP kanë për tu anulluar gjithmonë me vendim gjykate. Në momentin që do të anullohen me vendim gjykate, atëherë këto do të jenë, këto subjekte do të jenë jo performante për sa i përket kreditive që do të kenë në sektorin bankar, të cilat do të sjellin edhe një grop për sa i përket rrisë kreditive këshia dhe bankat mund të jenë të ekspozuar ndaj një risku shumë të lartë. Pra thirrja që ne bëjmë bankave është vlerësoni me seriozitetin maksimal. Po nuk është kaq e thjesht kjo lloj gjëje që ju t'i prishni këto lloj kontratash. Me vendim gjykate, absolutisht. Me vendim gjykate mund të shkoni në arbitrazh ndërkombëtar për këtë lloj gjëje. Tani pikërisht humbja në arbitrazh do sjell edhe humbjen e parave të taksapaguesve shqiptar. Sepse nuk është kaq e thjeshtë situata. E kuptova shumë mirë shqetësimin tuaj. Kemi një ngjashmëri midis opozitës së deklaratave që bën opozita aktuale me opozitën e mëparshme, pra Partia Socialiste kur ishte në opozitë vit 2012 dhe 2013, shpreh që do të anullonte të gjithë koncesionet dhe kontratat që kishte dhënë qeveria e mëparshme, qeveria Berisha. Të njëjtën gjë po themi praktikisht në vijat përgjithshme edhe në sot. Ku dallojmë neve dy opozita në modelin e tyre? Opozita e mëparshme thoshte që nuk do të bëjë me shkovin magjik. Pra, do t'i anulloj, automatikisht do shkonin në arbitrazh dhe kush do të anullohej, normalisht do fitonte arbitrazhin. Gjë e cila praktikisht dhe neve e kemi parë, nga deklaratat dhe ajo çfarë është bërë, ka ndryshime shumë të mëdha. Janë në kahe të kundërta me njëra tjetrën. Ne çfarë themi? Neve çfarë themi? Nuk kemi ngelur nivelet deklaratës, pra do thjesht do të prishim kontrata koncesionare. Absolutisht nuk kemi gjë kundra parimit koncesionave apo partneritete publike private. Jemi kundër mënyrës se si këto janë dhënë, sepse janë dhënë në këndvështrimin tonë tërësisht me baza klienteliste dhe korruptive. Po ama çfarë themi? Skema se si neve do të prezantohemi gjatë çastit që neve do të kemi, është një skemë që kemi prezantuar tuaj një vit më parë, në 24 shtator të vitit 2018. Dhe kjo shpërbërjen e saj ka 3 hapa. Hapi i parë është një hetim i përgjithshëm administrativ, i cili do të menaxhohet nga struktura shtetërore. Pra këtu, praktikisht do jenë struktura shtetërore, drejtoria antikorrupsion në kryeministri, një drejtori e fuqizuar aty apo një drejtori në institucion apo vetë një ministri e posaçme për këtë fenomen, e cila do të trajtojë nga ana administrative informacionet që kemi mbi çdo aferë korruptive që ne kemi denoncuar. Për mua të përfshihen të tëra kontratat e 30 viteve. Në anën tjetër, më pas në momentin që do të ketë hije të forta dyshimi, kjo do t'i kalojë SPAK-ut. SPAK-u nuk varet as nga PD-ja, as nga PS-ja, as nga LSI-ja. SPAK-u do të ngrihet, unë jam i bindur që do jetë një strukturë shumë serioze dhe e pavarur nga politika. Pra do të jetë në dorën e SPAK-ut që të bëj verifikimet si prokurori që do të jetë, që të bëj verifikime dhe të ngrejë çështje penale aty ku SPAK-u vetë do të dyshojë që ka afera korruptive. Dhe më pas edhe përsëri pas SPAK-ut, SPAK-u do të jetë ai që nëse do të konstatojë një praktikë korruptive, ka për ta çuar te gjykata e krimeve të rënda dhe luftës ndaj korrupsionit. Pra do të jetë vendimarrje, kjo duket një strategji. Dorian, mos ta bëj monolog. Kjo duket një strategji e saktë. Tani ju keni qenë në parlament si Parti Demokratike. Keni patur sukses me ligjin e dekriminalizimit, ku keni hequr shumë persona të cilët kanë patur precedent më parshëm penal. Në këtë lloj rasti, fal një sekond. Dakor, jo mjaftueshëm. Flasim për një ligj antimafia. Në këtë lloj rasti, model antimafia.
Korpusi ligjor ekziston në Republikën e Shqipërisë që të kapen të gjithë këto persona apo të gjitha këto subjekte tregtare që kryejnë financime në mënyrë informale e të tjerë. Pse Partia Demokratike nuk ndenjë sërish në parlament për ta treguar me anë të shembujve si ligji i dekriminalizimit që mund ta realizonte këtë çkapje të shtetit nga institucionet dhe jo duke ndetur jashtë? Atëherë dua të rikthej memorien tuaj dhe qytetarëve që po na ndjekin. Partia Demokratike ka ndërmarrë to hapa në Kuvendin e Shqipërisë deri në momentin që ne vishim në Kuvendin e Shqipërisë. Kemi ndërmarrë iniciativa me anë të amendamenteve për sa i përket fushës ekonomiko-financiare, kemi marrë rreth 170 amendamente gjatë 6 viteve të qenies tonë 5 vite e gjys të qenies tonë opozitë parlamentare. Të 170 afërsisht 170 amendamentet, asnjë prej tyre nuk është pranuar. Një pjesë për tyre amendamenteve kanë qenë të bënin me ligjin për partneritetin publik-privat i hedhur poshtë nga qeveria. Një pjesë e tyre amendamenteve kanë qenë të bënin me bllokimin e ofertave të pakërkuara nga qeveria, përsëri nuk na u miratua. Një pjesë e tyre amendamenteve ka qenë pikërisht për faktin që të kishim studime rigoroze për të futesh me bazë ligjore, të përmirësojë baza ligjore për sa i përket menaxhimit të kontratave, dhënies së kontratave PPP dhe menaxhimit tyre tërësisht na u hodh poshtë. Pra iniciativat Partia Demokratike i ka marrë. I ka bërë ato publike, i ka bërë ato zyrtare pranë Kuvendit të Shqipërisë, kanë kaluar diskutimin e tyre në komisionet parlamentare apo edhe në seanca plenare dhe me forcën e kartonit të tëra 1-1 janë hedhur poshtë. Pra, për të qenë sinqert, iniciativën tonë, pra atë që ka çdo opozitë në dorë, pra që të ndërmarrë aktet, të ndërmarrë iniciativën ligjore në parlament, ne e kemi zauruar 1-1. Nuk na u la asnjë hapësirë që të paktën të diskutoheshin këto propozimet tona, dhe pse jo disa prej tyre të pranoshin gjithmonë interes të publikut. Propozimet tona ne e kemi bërë dhe ato janë hedhur me forcën e kartonit. Pra, të thuash sot nuk jeni në parlament dhe ju mund ta kishit bërë të gjë, jo, ne ishim deri në shkurt në parlament, e kemi bërë atë për disa vite, kemi bërë 2016, 2017, 2018, nuk e kemi bërë 2019, 2019 praktikisht ishte në kulmin e krizës dhe më pas neve dhamë dorëheqje nga mandatet tona, por ama për 3-4 vite rresh ne kemi bërë iniciativat tona ligjore në Kuvendin e Shqipërisë dhe të tëra asnjë e vetme nuk kanë shmiratuar. Këtë i ka bllokuar të gjitha Partia Socialiste. Majoranca qeverisë, cila është Partia Socialiste. Tani në këtë lloj rasti ju flisni për PPP-t. Partia Socialiste ka ngritur edhe një ide tjetër për korporatën e investimeve shqiptare. Ju jeni jashtë parlamentit, si do të ndaloni një gjë të tillë për sa kohë ju e cilësoni korporatën e investimeve shqiptare, një vjedhje për xhepat e shqiptarëve dhe konsideroni edhe më të keqe se PPP-t. Si do e ndaloni? Shumë e drejtë pyetje. Zgjidhja jo vetëm kësaj iniciative 3 për korporatën e investimeve, po dhe çdo ekip politik, leadership, ekip dhe program, bëhet konkurrent me tjetrës dhe në fund ditës fitoft më i miri. Konkurrent me programin edhe me tjetrës, edhe gjithë aktualisht neve sot nuk kemi në situatë, neve konkurrojmë si qytetar, konkurrojmë me leadership, ekip dhe program, se majoranca që ekip program nuk fillon gjë. Zgjidhja e krizës mund të ketë opozitë, ama nuk është opozitë. Po të gjitha palët e tyre, janë për majorancën, mund të respektohet edhe secili palë dhe në fund ditës, me anë të një gare të ndershme, me kushtet paktën minimale, paktën me standardet minimale europiane, me anë të një gare të ndershme të fitojë një majorancë, ne besojmë që fitojmë ne, sipas të dhënave, sipas sondazheve, ne besojmë sot që jemi realisht si majorancë morale, po shumë shpejt dhe jemi dhe majorancë politike, dhe në fund të ditës, kjo është një nga vetëm instrument për të ndaluar një iniciativë të tillë. Vendimarrjet që ndërmerren në Kuvendin e Shqipërisë mund të ç'bëhen përsëri nga Kuvendi i Shqipërisë, por nga një kuvend jo monist siç është ky sot, por nga një kuvend i dal nga vota lirë dhe ndershme. Pra zgjidhja çdo problematike, Rama po i shtrin dorën Bashës. Basha po thotë edhe unë dua dialog. Ndërkohë të gjitha palët kryeministri Rama tha do të shkojë edhe në zyrën e PD-s për dialog. Kryeministri Rama ka 5 kushte të vendosura nga opozita shqiptare, i ka mbi tryezën e tavolinës, ja 5 kushte që nuk janë interes Partisë Demokratike, interes të LSI-s, të aleatëve tanë apo dhe të VPS-s, janë kushte në interes të qytetarëve shqiptarë për të dhënë zgjidhje krizës aktuale. Kryeministri bën mirë që të reflektojë dhe të pranojë këto kushte, jo tona, kushtet e qytetarëve shqiptarë, dhe t'i hapi rrugë zgjidhjes politike, zgjidhje e cila duhet të vijë një orë më parë. Pse është kaq e vështirë që thjesht uleni të bisedoni një herë në parim? Pse është kaq e vështirë? Ne kemi qenë 6 vjet në Kuvendin e Shqipërisë.
Dolët nga kuvendi, tani nuk jeni më në kuvend. Pse është kaq e vështirë, Dorian? E dim që kemi dalë nga kuvendi, s'ka qenë një vendimarrje e jona. Unë vetë kam qenë nga ata që kanë firmosur për dorëshën nga mandati im, momentin që më erdhi. Pse është kaq e vështirë që së paku të bisedoni një herë në parim? Atëherë, në një tryezë të gjerë, nuk bisedon më Basha me Ramën për 5 orë bashkë në një dhomë, bisedohet në një tryezë të gjerë. Pse është kaq e vështirë? Atëherë, ne çfarë kërkojmë ne? Këndvështrimi dhe qëndrimi i opozitës së bashkuar shqiptare. Nuk kemi asgjë me Edi Ramën kryetar Partisë Socialiste. Kundërshtari, drejtuesin e kundërshtarit ton politik nuk e zgjedhin demokratët, nuk e zgjedhin aleatët tanë, e zgjedh anëtarësia e Partisë Socialiste. Pra ne jemi gjithmonë të gatshëm të komunikojmë, të bisedojmë, të bashkëbisedojmë, të dialogojmë, të diskutojmë për çdo lloj problematike ndryshme me kryetarin e Partisë Socialiste. Por ama nuk jemi të gatshëm që do të tolerojmë që kryeministri i një vendi të jetë një person i cili ka treguar me prova dhe me fakte, me figurë apo jo, me zë apo jo, sepse na kanë dalë tashmë edhe pamjet, na kanë dalë edhe regjistrimet. Nuk janë më thjesht fjalët e opozitës që dikush mund t'i besojë dhe dikush mund mos i besojë, është ky kryeministri i cili nuk është i denj për të menaxhuar këtë vend dhe sidomos për të menaxhuar një proces zgjedhor. Ajo që kërkojmë ne është, s'kemi asgjë kundra si Edi Rama si kryetari i Partisë Socialiste, nuk e zgjedhim ne. Edi Rama është kryetari i Partisë Socialiste, është dhe kryeministri i Shqipërisë. Postet nuk ndahen. Një sekond, postet nuk ndahen. Ta mbaroj ide. Po jo, pra se nuk mund ta shtrojmë kështu bisedën tani. Ai është edhe kryetari i PS-s, po është edhe kryeministër. Atëherë ajo që kemi kërkuar edhe që kërkojmë është të tërhiqet, bëj një step back, të bëj një hap mbrapa nga posti i kryeministrit për një periudhë disa mujore, krijohet një qeveri tranzitore, quajeni si doni, qeveri tranzitore me detyra të qarta dhe të sakta për të krijuar kushtet për zgjedhje të lira të ndershme, çdo forcë politike të hyjë me ekip, vetëm me leadership, ekip dhe program, dhe me asgjë tjetër, me gjithë ato shtojcat kriminale brabës që ka sot rilinja në qeverisje, dhe fund ditës fitoft më i miri. Ne nuk kërkojmë asgjë më tepër sa zgjedhje të lira të ndershme. Ai që kërkojmë të ketë garë, sot nuk ka garë. Sot kemi 2 skuadra, marrim ndeshjen e futbollit, kemi 2 skuadra futbolli, kur njëra skuadër hyn me 11 lojtarë të saj, kurse skuadra tjetër ka hyrë me 11 lojtarë dhe me 4 arbitrat i ka në favorin e saj. Ne po kërkojmë që arbitrat të jenë të paanshëm. Dhe sot, sipas kushtetutës, sot dhe mot, edhe vitet e kaluara, edhe gjatë qeverisjeve tona, pozicionimi të qenurit në qeverisje të jep disa detyra konkrete dhe një fuqi të tepërt për sa i përket menaxhimit të procesit zgjedhor dhe ndërhyrjeve në të. Dhe ai që po kërkojmë ne është që gjatë një procesi zgjedhor bëj një hap mbrapa, lej rrugën një qeveri e cila është dakordsuar, qeveri e tënden, të majt, nuk duam të jemi pjesë e qeverisjes. Po një qeveri e cila të ketë besimin e opozitës shqiptare që mund të menaxhojë një situatë zgjedhore dhe fund ditës të hyjmë të hyjmë të gjithë faktorët, të hyjmë në zgjedhje me vetëm to 3 elementë. Leadership, ekip dhe program, dhe fund ditës fitoft më i miri. Ne besojmë që fitojmë ne, prandaj dhe kërkojmë garën që të jetë një herë sa më shpejt jetë e mundur. Ama arbitrët të jenë asnjëanës. Me kushtetut, me ligje dhe me aktin e ligjore, kryeministri dhe qeveria kanë dorë në zgjedhje. Pra po të duan të abuzojnë ashtu siç kanë abuzuar. Kjo në parim është e drejtë. Kjo është fakt, nuk është parim. Kjo është dakor, pra në rregull, është e drejtë. Kjo është çështje e vullnetit politik. Patjetër, pa vullnet politik nuk zgjedhet asgjë. Po flitet për reformën zgjedhore. Ju kërkoni strukturë të posaçme për reformën zgjedhore. Kur është vullnet politik i palëve? Ç'është kjo strukturë e posaçme që duhet të zgjidhet të gjithë të ngërç? Mungon vullneti politik i palëve, ashtu siç deklaroi sot kryeministri Rama, nuk ka vullneti politik. Kryeministri Rama sot në Kuvendin e Shqipërisë deklaroi që unë reformën zgjedhore mund ta miratoj, tha, edhe me ta deputetët që janë në parlament, që nuk përfaqësojnë opozitën. Mund ta miratoj. I ka numrat për ta miratuar. Ndërkohë kthehemi te raporti SB Odirit dhe kthehemi akoma dhe më tepër te 9 kushtet e Bundestagut. Një nga kushtet e Bundestagut është reformë zgjedhore të dakordsuara nga gjitha palët politike. Dhe palët politike janë PD-ja dhe aleatët e saj. Ata deputetë që janë sot në Kuvendin e Shqipërisë nuk janë antarë të opozitës zyrtare shqiptare, sepse kjo është opozita. Ata janë deputetë që maksimumi janë deputetë. Ata janë deputetë të Kuvendit që ju i keni kandiduar në listat tuaja. Ata janë deputetë të Kuvendit të Shqipërisë sot, që në momentin që ata kanë pranuar mandatin nuk përfaqësojnë në listat. Ato e përfaqësojnë apo jo, janë deputetë të Kuvendit të Shqipërisë. Qëndrimi i opozitës shqiptare. Kanë qenë në listat e opozitës apo jo? Mund të them patjetër që. Po jo, pra se s'mund të themi për një deputet Kuvendit që ti hedhin balë. Kanë qenë listat e opozitës shqiptare. Por, që nga momenti që ata kanë dalë nga vendimi unanim i forumeve më të larta të partive të opozitës shqiptare, ata nuk përfaqësojnë më as edhe 1 gram të opozitës shqiptare. Sot, ata janë në rastin më të mirë, ata janë deputetë që prezantojnë veten e tyre, që përfaqësojnë veten e tyre.
se disa prej tyre mund të përfaqësojnë edhe interesat e tjera, apo mund të përfaqësojnë edhe grupe të lidhura me mazhorancën. Por në rastin më të mirë, deputetët që kanë dalë nga listat e Partisë Demokratike dhe taladët e Partisë Demokratike, në rastin më mirë përfaqësojnë veten e tyre. Në asnjë moment ata nuk përfaqësojnë as PD-n, as LSI-n, as LSHK-n, as Partinë Republikane, as Demokristianët, as Agrarët, as Partinë e Minoritetit, kështu që nuk përfaqësojnë asnjë parti të opozitës. Partitë zyrtare, dhe nuk ka diskutim në të pjesë, është opozita zyrtare bashkë me aleatët e saj, opozita e bashkuar. Nëse do kryeministri Rama nuk ka pse të hedhë shashka në kuvend, nëse ka vullnet të mirë, ashtu siç thotë, që realisht sot të tregoi që ato e kishin një deklaratë të rrem, që vullneti që unë vidhe në Partinë Demokratike, ai mund të vi kur dojë në Partinë Demokratike, por përpara të pranoj 5 kushtet që opozita e bashkuar i ka shkruar dhe ka dhënë në tavolinë. Momenti që ato kushte, kërkesat tona që janë qytetarëve shqiptar, pranohen nga ai, patjetër që kjo i hap rrugën një diskutimi të mëtejshëm dhe një le të themi zgjidhje, hapjen rrugës për zgjidhjen e krizës politike, e cila në funditës do të vijë gjithmonë nga zgjedhjet. Po majoranca duhet të ketë ndonjë kusht apo jo? Majoranca kushtin e vetëm ka, mos më prek kriminalët, mos më prek karrikët, mos më prek oligarkët e mi. Këto janë. Nuk keni dëgjuar gjë tjetër? Ka fuqinë e kartonave majoranca? Po të kesh fuqinë e kartonave do të kesh fuqinë e të drejtës. Jo, historia politike e tranzicionit shqiptar ka qenë çështje kartonash. E ka fuqinë e kartonave majoranca? Në 2008 kartonat ndryshuan kushtetutën. Edhe arnuan sa herë që deshën. Nëse ju e mbani mend, në zgjedhjet e vitit 2017, kryeministri Partia Socialiste zyrtarizoi 74 mandate. Njëkohësisht kishim një projekt të Bashkimit Evropian, pra që është qendrimi i Bashkimit Evropian, e thënë në thonjza, se nuk ishte vetë institucioni i bashkimit, një projekt i financuar nga Bashkimi Evropian, i cili konstatoi që në Shqipëri janë devijuar afërsisht 15 mandate nga krau djathtë në kraun e majt. Pra, qeverisja ju thoni që kanë kartona, po me kanë kartona të zyrtar, po jo de facto. Tashti ligji ka pasur edhe në kohën e Enver Hoxhës, por ne nuk po flasim të janë të drejta. Zoti Teliti, kjo gjë është një gjë që e cila ka ndodhur. Jo, nuk mund të bëj monolog në të lloj rasti. Sepse edhe në kohën 2001 në gjykatën kushtetuese është bërë po i njëjti debat që janë devijuar mandatet e deputetëve. Dhe sot bëhet po i njëjti debat. Pra jemi në të njëjtin, ngelemi në të njëjtin pellg gjatë gjithë kohës. Dhe prandaj faktori ndërkombëtar dhe politika shqiptare vuri disa kushte në vitin 2001 që presidenti do zgjidhej konsensual, pavarësisht se Partia Socialiste kishte vota për zgjedhur presidentin, pra do merrte miratimin dhe të opozitës, cila ishte dërmuar nga ajo maskarade elektorale e vitit 2001, apo dhe prokurori përgjithshëm dhe disa institucione pavarur. Pra në momentin që konstatohet që ti me vërtet zyrtarisht i ke marrë mandatet tua, por de facto ti nuk i ke marrë ato mandate, edhe faktori brendshëm dhe faktori huaj ndërhyn për të vendosur ekuilibrin të vend. Ajo çfarë po kërkojmë ne dhe çfarë kërkojnë edhe Bundestagu tashmë me nënt kushte, pra që janë kushte praktikisht të bashkimit të vetë Komisionit Evropian, bashkimit që janë kushte të Bashkimit Evropian, se Gjermania është aktori kryesor në Bashkimin Evropian, janë kushte shumë të qarta dhe një prej tyre kushteve thotë kryerjen, bërjen, vënien të një reforme zgjedhore, e cila mund të hapi debatin dhe themi dialogu për shumë çështje, për sa i përket çështjeve zgjedhore, jo thjesht skemës se si votohet, por shumë problematikave të saj, në akordancë me të gjithë faktorët politik dhe me opozitën e bashkuar. Opozita e bashkuar është kjo që është sot. E thash edhe pak më parë, ata që janë kuvendin e Shqipërisë, në vërtet mund të kenë forcën e kartonit, por në rastin më mirë përfaqësojnë vetëm veten e tyre, në rastin më të mirë. Pra në rastin më të mirë deputetët e Parlamentit të Shqipërisë përfaqësojnë veten e tyre. Po, në rastin më të mirë deputetët e dalin nga listat, të cilët kanë pranuar mandatin, janë në rastin më të mirë përfaqësojnë vetëm veten e tyre. Absolutisht opozitën jo. Dakord. Do doja të ndalesha në një pikë tjetër. Guvernatori Seko t'i kthehemi ekonomisë. Guvernatori Seko tha se ne jemi ditën e djeshme, tha se ne jemi vendi me sasinë më të madhe të parave kesh në rajon. Si ndikon kjo në informalitetin e ekonomisë? Ndikon negativisht. Normalisht sa më tepër para të ketë në duart e shqiptarëve, të cilët janë jashtë sistemit bankar, aq më tepër mund të kemi fenomenin e praktikave të evazionit fiskal, ose të ndryshme të transaksioneve mall-produkt para, mall-produkt para, mund të jenë jashtë sistemit bankar, pra jashtë sistemit zyrtar. Para e cila qarkullon kesh, shoqërohet normalisht edhe me mos shtypje kuponi, me mos në nënshkrim dhe firmose të faturave tatimore, cila shpet transakcione midis bizneseve, po edhe të individëve me biznese mbi vlera të caktuara, pra nxjerrat të jashtë sistemit zyrtar. Çdo para e cila funksionon jashtë sistemit zyrtar bëhet e pakontrollueshme dhe kjo nga njëra anë rrit informalitetin, por nga ana tjetër minon edhe politikat ekonomiko-fiskale, po edhe politikat monetare që ndjek qeveria nga njëra anë
në parim edhe Banka Qendrore në anën tjetër, i minon sepse duke pasur një vlerë sa më të lartë të qarkullimit të paras jo zyrtare, aq më pak efekt pozitiv mund të kenë politikat që ndërmerren në një moment caktuar. Edhe ne sot ne kemi edhe fenomeni, po të marrim vetëm një fenomen shumë shqetësues, ai që ndodhi gjatë verës. Gjatë verës ne patëm praktikisht gjithë qeverinë e cila zbriti në terren me kamerat me vete, zbriti në terren dhe bënte aksionin kundër informalitetit. Aksion kundër informalitetit, i cili duke qenë se sot bizneset mbi 20 milion lekë të vjetra ose 2 milion lekë xhiro të reja në vit janë subjekte të VSH-s, ato fokusuan në këto subjekte. Dhe çfarë ndodhi? Dolën si në muajin gusht, po sidomos në muajin korrik, po sidomos në muajin gusht, ditë për ditë, sidomos në subjektet të cilat kishin lidhje me turizmin, për t'i bërë atyre ndërgjegjësim, për t'i bërë shpeshherë edhe presion fatkeqësisht pas informacioneve tona, po për të formalizuar. Cili ishte rezultati? Rezultati ishte që TVSH-ja e argëtuar, i cili është treguesi kryesor për sa i përket xhiros biznesit, sa më shumë ti bën xhiro, do thotë që aq më shumë ke shtypur kupon, do thotë që aq më shumë TVSH ke paguar. Se 1/6 e vlerës së saj është TVSH para kënë shtetit. TVSH e gushtit të vitit 2019 rezulton pothuajse 33% më ulë sa e gushtit të vitit 2018. Atëherë dy janë. Për çfarë arsye? Për arsye, dy janë arsyet, dy janë arsyet. Ose ne këtu kemi mos performancë ekonomike, ekonomia po shkon në zgripe më tepër akoma, tu konsumi me vërtet domethënë njerëzit nuk duan të konsumojnë mos se kanë frikë për të ardhmen e tyre, që ato dy para, kush i ka dy para në xhepin e vet, nuk mundohet, nuk tenton t'i hedhë në treg, por ama ti kursej ti mbaj për një ditë sepse parashikon një të ardhmë më të keqe. Ose në anën tjetër kemi që më vërtet nga një anë kemi një show politik nëpër media që po luftojmë evazionin, por në anën tjetër me sa duket evazioni po lulëzon nga gjitha anët, sepse të marrësh 1/3 më pak është një vlerë shumë e konsiderueshme. Mungonin afërsisht 12 milion dollar vetëm për muajin gusht. Të mungojë 12 milion dollar vetëm nga TVSH-ja e muajit gusht është një vlerë stratosferike. Dhe në anën tjetër është si është e mundur që ti me gjithë të mbështetje politike që i dhe mandi qeverisë për këtij aksioni, arritet të performojë më negativisht, 33% më pak, se sa muaj gushti vit 2018. Pra ju thoni që po shkojmë drejt një zgripi ekonomik dhe drejt një krize ekonomike. Ne kemi prej kohësh, prej muajsh, prej vitesh tashmë që kemi marrë një trend negativ. Ne jemi vendi i fundit në rajon për sa i përket thithjes investimeve. Ne nuk kemi investime serioze, paktën 5 milion euro, nëse ju një biznes të huaj që ka ardhur në Shqipëri ka të investojë mbi 5 milion euro, ma thoni sepse unë nuk e di. Por nga ana tjetër një biznesmen të huaj që nuk vin, investitor të huaj që nuk vin, thotë që edhe vendasit nuk është që kanë besim. Neve kemi çdo dhomë tregtie që operon në Shqipëri që janë me dhjetra. Të tëra prej tyre në sondazhet e tyre sjellin një përkeqësim të klimës së biznesit. Nga ana tjetër kemi edhe vetë Bankën e Shqipërisë, e cila ka konstatuar gjatë kësaj periudhe një përkeqësim të besimit të konsumatorëve. Pra, konsumatorët nuk kanë besim, biznesi nuk ka besim. Vetë shteti nuk performon, përkundrazi performon më keq, pra të tre aktorët kryesorë të tregut, të tre po performon më keq. Dhe konkluzionit të tyre të tre këta bëjnë ekonominë shqiptare, ekonomia shqiptare po vazhdon të performojë dita ditës e më keq. Me vërtet kemi një rritje ekonomike prej 2.3% në tremujorin e dytë, por ama kemi një rritje e cila është e përgjithësuar krahasuar me vitin e kaluar, por kemi një rritje thjesht për inerci. Rritja inerciale e Republikës së Shqipërisë së ekonomisë tonë llogarit vërtetësisht në masë 1.5 deri në 2%, pra po ta lesh të lirë pa e ndihmuar fare, performon në këtë masë. Fakti që neve kemi një rritje prej 2.2 në tremujorin e parë dhe 2.3 në tremujorin e dytë, pra përgjithësisht një përgjithësim krahasuar me rritjen e vitit kaluar, praktikisht 45% më ulë sa vetë pritshmëritë që ka qeveria tregon që ekonomia shqiptare nuk po performon, dhe ajo thjesht u ushqyer nga disa elementë sporadik, siç ka qenë TAP-i, hidrocentrali i Devollit, pra ishin ato projekte të cilat ushqejnë ekonominë, por kishim një rritje thjesht statistikore dhe nuk kishim një rritje e cila ishte cilësore të ndiej nga gjithë qytetarët shqiptar. Sot konsumatori nuk po konsumon, sot biznesi nuk po investon, sot shitet i kemi praktikisht të bllokuara, sot bizneset falimentojnë dita ditës, ka dhe biznese që hapen, por ama po të shohim historikun e bizneseve që janë hapur para 2 vitesh, një pjesë e mirë prej tyre janë që kanë shpallur falimentin sot apo janë biznese pasive. Pra kemi një ekonomi e cila po shkon dita ditës në gremim. Është fatkeqësi për gjithë kjo, dhe fatkeqësi edhe për politikën shqiptare. Pavarësisht se ne jemi sot në opozitë dhe ka dhe do kush mund mendoj që ky kriza ekonomike është një avantazh për opozitën sepse mund të sjellë më shumë mbështetje politike, kjo është fatkeqësi për gjithë partitë politike. Sepse në momentin që do të jemi mazhërancë qeverisë, do duhet të përballemi me rekuperimin e situatës aktuale dhe vend të harxhonim energjitë tona, resurset tona, njohuritë tona, po dhe financat publike për ta çuar edhe një hap më tej ekonominë përpara, jo duhet të merremi me rekuperimin periudhën e parë, vitin e parë, 6 muaj e parë, do merremi me rekuperimin e situatës negative lënë nga qeveria aktuale, që do jetë qeveri e dorëhequr apo e dorëzuar para vullnetit qytetarëve shqiptar, të cilët me votë të lirë dhe të ndershme është nevojshme, jo vetëm Shqipëri, por çdo vend botës të zgjedhin qeveritë e tyre. E përsëris, duhet të jemi në garë vetëm me leadership, ekip dhe program.
jo me gjithë arbitrat e tjerë dhe me gjithë të fortët e Shqipërisë dhe kriminalët, drogaxhint, gjithë ata që abuzojnë me taksat dhe me parat publike, të hynë për të mbështetur një forcë politike. Absolutisht, ata do të jenë jashtë. Të vazhdojnë biznesin e tyre, bëjnë çfarë duan, gjithmonë duke respektuar parimet e konkurrencës të lirë dhe ndershme. Kush i përqafon këto parime, e ka derën e hapur të bëjë biznes Republikën e Shqipërisë. Kush nuk i përqafon, jo në Shqipëri, por çdo vend botës nuk meriton të bëjë asnjë lloj, le të themi, marrëdhënie tregtare brenda Zhvillimit. Dorian, të falenderoj që ishe pranë studion e Ora News.